Ashtu si që kishin paralemruar ditë më parë, studentët e Universitetit të Durrësit kanë vijuar të protestojnë mungjesin e kësaj të hënë në ambientet e kampusit universitar në spital. Ata kanë bojkotuar procesin mësimor duke ungujuar në ambientet e godinës nr. 2. Kërkesa e tyre e unifikuar është anulimi i ligjit për arsimin e lartë. Studentët e UAMT-s ishin organizuar duke mbajtur parulla dhe flamuj kuq e zi, ndërsa kanë përdorur edhe tymuese në oborrin e universitetit. Ditën e hënë, në datën 28 janar, studentët e Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës do të protestojnë për të disatën erë për një sistem arsimor cilësor. Kërkesat tona tani më janë të qarta si drita e diellit për të gjithë ata që duan dhe kanë vullnetin për i lexuar drita to. Protestat do të nisë në orën 8:30 para kampusit 1 dhe 2 në spital e më pas do të marshojmë në formë simbolike drejt qytetit të Durrësit. Të gjithë së bashku, duam të kontribuojmë në ndërtimin e një arsimi cilësor si shtylla kryesore e një kombi. Kështu thuaj në njoftimin e bërë publik prej tyre. Njëherës, ata i kanë bërë thirrje dhe pedagogëve të bashkohen protestës. Ne studentët jemi këtu! Ne studentët jemi këtu! Më të fortë se sa ju! Më të fortë se sa ju! Studentët e Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës kanë deklaruar se do të vijojnë të protestojnë deri në anullimin e ligjit të arsimit të lartë.